Në pranim urgjencë të Spitalit Rajonal të Fierit, kemi patur një sezon mjaft të ngarkuar, sidomos gjatë muajit nëntor dhe dhjetor, kur është vënë re piku i rasteve të paraqitura me gjendje virale. Simptoma më të shpeshta të këtyre pacientëve kanë qenë temperatura, kolla e thatë, grupmoshat më të prekura kanë qenë grupmosha 15-25 vjeç dhe grupmosha 70-80 vjeç. Është vënë re që kjo viroz ose kjo gjendje gripale gjatë kësaj periudhe të vitit, krahasuar me vitin e kaluar, ka patur një kohëzgjatje më të gjatë në kohë dhe me simptoma të cilat janë rikthyer te pacientët që janë prekur fillimisht, për shembull në një periudhë kohore 5 deri në 7 ditë, është vënë re që pas një periudhe qetësimi ose pauze, këta pacientë na janë rikthyer duke patur dhe komplikacione më të shpeshta të kanë qenë bronkopneumonit. Rastet që janë komplikuar më së shumti kanë qenë pacientë kronik, të cilët kanë qenë me sëmundje të tjera bazë, për të cilat janë mjekuar. Pjesa më e madhe e tyre janë hospitalizuar, kryesisht grupmosha e tretë, ndërsa për sa i përket pacientëve me grupmoshë më të re janë trajtuar me mjekim përkatës dhe mjekimin simptomatik. Apeli që bëjmë neve është që pacientët, sidomos gjatë ditëve dhe orëve të para të temperaturës, të trajtohen në shtëpi, të marrin ulës temperature, antipiretik dhe të drejtohen tek mjeku i familjes. Gjithashtu rekomandojmë që mos të përdorin antibiotik në mënyrë abuzive, do të thoja, duke u konsultuar vetëm me farmacistin pa bërë një konsult ose një këshillim paraprak me mjekun e familjes. Rekomandohet gjithashtu që të shmanget shkuarja në shkolla e adoleshentëve, sepse normalisht shtohen rastet e virozave edhe gjithashtu rekomandohet që mos të frekuentojnë ambiente publike ose ambiente me shumë njerëz, duke favorizuar akoma më shumë rritjen e numrit të pacientëve të prekur. Sa ka shkuar numri i të prekurve nga gjendjet virale në momentin e pikut dhe sa është aktualisht? Zakonisht në momentin e pikut, gjatë periudhës nëntor-dhjetor, por edhe tani në fillim janari, pacientët e paraqitur ka qenë maksimalisht në një numër rreth 150-160. Është vënë re që këto dy javë ka rënë fluksi, maksimumi gjatë 24 orësh janë paraqitur rreth 120 pacientë, që përsëri konsiderohet një numër goxha i lartë. Nuk mund të them që të gjithë këta pacientë kanë qenë pacientë të prekur nga një gjendje virale ose janë paraqitur me diagnozë status febril ose viral. Ka patur edhe patologji të tjera shoqëruese, por mbizotruese janë gjithmonë gjendjet virale ose febrile. Raste Covid, a janë në qarkullim? Nuk mund të them që kemi patur raste Covid, mund të ketë qenë një rast përjashtues që ka qenë pneumoni intersticiale e ngjashme me atë të Covid, dhe këta pacientë janë transferuar në spitalin e sanatoriumit. Nuk janë trajtuar në spitalin tonë. Fatalitete? Fatalitete kanë qenë të pakta në numër, nuk mund të them, por më tepër janë vënë re tek moshat e subjektet e prekura nga sëmundjet të tjera bazë, mosha e tretë.